Nesër pas dite, Palati i Sportit Ramazan në Durës do të kthehet në arenën e përbalis më të rëndësishme të seri se finaleve për titullin e Superligës e kampionatit komptar të basketbolit. Te uta për e tiranën në ndeshin e katërt në radhë, ndeshe e kjo ma antës e cilës, djemë të Durësit do të përpikjen të barazojnë rezultatin. Ndeshe e më pashme të luajtur në Palatin e Sportit Aslan Rusi në kryë qytet, te uta e humbi me rezultatin e ngushtë, 76 me 74. Pas kësa ndeshe, tirana ka dy fitore dhe te uta një pikërisht për këtë ndeshja në Pallatin e Sportit në Durrës me rëndësi të veçantë. Basketbollistët e Teutës vijnë tani në qytetin e tyre, në fushën e tyre pranë sportdashëve të tyre, për mbështetjen e të cilëve padyshim që kanë shumë nevojë. Finalja e Superligës në basketbol luhet sipas rregullit më i mirë i pas 5 ndeshjeve, që do të thotë se Teuta dhe Tirana do të ndeshin gjithsej 5 herë me tyre dhe titullin kampion e merë ekipi që fiton të pakten 3 prej takimeve. Teuta fitoj ndeshin e parë në Tiran me rezultatin 76 me 73, duke dëshmuar e qartë sa ata janë tashmë pjesë e elitës e basketbolit shqiptar. Ndërko, ndeshe e nesërme do të dëshmoj se djemë të dursit vijojnë të jenë pretendent për të kurorzuar kampion të Superligës e basketbolit. Organizatorët kanë marrë masa që hyrja tjetë e lirë, gjithkush është iftuar të mbështes këtë ekip të ri që është rritur kaj shumë. Gjatë këture ditve, ekipi ka vijuar stërvitje në mënyrë intensive dhe të gjithë, drejtuesit e ekipit, trajneri dhe vetë lojtarët janë të përqendruar për të arritur rezultatin që duhet. Trajneri Bob Arniniç është i bindur se ekipi i ka të gjitha mundësit për të mundur tiranën dhe është ndalur më shumë të kshmangje e gabimeve që në dy raste kanë cjedhë rezultate negative. Nga nga tjetër edhe djem të ekipit dorsak e kanë kuptuar të shmëse qëfar duhet të bëjnë. Duhet të luajnë më të qetë pa gabime më të organizuar. Por ata kanë nevoj edhe për lejtarin shtes në ekip, për sëpërdarsit pasin bështetja tyre pa tjetër që du të shtoj më tepër forcen, vullnetin, dëshiren për të bërte utën dhe qytetin të ndjejën krenar për arritjet në fushën e basketbolit.